Dëgjon me bylyre. Se me vjen si me shkëputje. Do besh me djalë. Binjekër do t'i kesh. Ej tashi po, ku e di unë? Po e di me t'i di që lajmi më parë kalon nga neve. E ja kaq po të themu. E jo vetëm tinë, po edhe Sava do bëhet gjyshe. Po e me edhe Monda, e disa do gëzojme. Të tëra. Të pas një natë moje Eleni. Një sekundë. Ishte natë moje qatë moje Eleni. E me të erdi psikopati. Hajde t'jurojë, t'jurojë. E me jetë të gjatë. Po qishte kjo Eleni me bif? Po lere me Eleni që kajnë kishte, po ti kujti se të të rojme? Bëllyres me? Bëllyres si pashë. Se me kush do t'i linë bëllyres? Se do t'i beje djali binjekër. Stefi me? Ejo! Qa da fosti me? Po unë me Stefi rritër ditër e kam shok të ngushtë, s'më ka thënë gjavi mua. Ej po, kush e di si ka ashu e s'ta ka ashu? Qarë dua me nëna për... Për të që ditur ashtë të do me thënë, ta kesh tjetëri shok të ngushtë, mi qësia sot nuk u e di unë në nëna qarë po ndohë. E shtë beri interes. Do me, dale me, dale, dale me, dil me, dil me këteja. Heo. Shtiza, moj. Po si, po si së pashë njërë duke nda njërë kotme, vetëm punon, nga më njësi në darkë. Nëna, sa të kejtë të duar, kembe dhe shtiza nuk ndalonë. Ma ndjenë ku pe gjurit birinenës që do shtojemi shumë si popull këtë vit. Ashtu a? Do lindin të terë. Ua, po mirë me shëqyrë. Edhe po bejtë sa qora apka për bejtë. Nëna, do njërë më mbaroj në lafet nuk u e di saj mirë jeti do me thë që të... Ajti të puthë nëna këtu ajgjë. O shpiti... Nëna! Eo! Qarë ke bërë këshu me qarë janë këto me? Eo, që me pëllet? I ke shpuar me! Qarë janë, thotë? Krezerativa janë. Nga to, nga to që shetë ti për mos pjellë. Nëna! Eo! Po si i kesh bërë shumë t'i këto me, po qërë ke bërë këshume? Po lejnë mos me bëj mua si nevri këti po, thomë mua këtu turps të vjeno. Se me? Po as njës kishe me shie pe pjepria. Nëna, ajte me këtu, po qërë me ke bërë me, po urdo t'i zemë burgu t'apu me, po si asko ki që bëndi këte me, po përgjë ke trut me. E po miro jam ja, mbarova punë në të skisha të zbenja e thasht të vejt e njërë të shpojnë në inxë. Të shpojnë në inxë? E. Të lindi njërzit me. Po të lindi në të, e disa keq me vjenë me birinenës. Po mirë me, ata, ata nuk u duan të lindin. E po s'duan ata, po dua unë. Po do ti në, po s'dua unë me. E po, do s'do ti, a ju mua bejt ka marë fund, denk. Po se i ke përshu, po se i ta dha truri me. E si man, aman me birinenës. Nuk me zin të gjumi natë. Se me? Me dil të gjumi më trej, më katër, më dy kishte raste. Po të zemë në na? Edhe, po dëgjova në lajme që po ullet popullësia, nuk po lindin me. Edhe mardi si keq me bire, thash, qartë të bej, qartë të bej. Ata që marin ashu për ashu në sandrive, në thash. Edhe, erdha i qpova. Me në na! Po unë i kam për ti shitur to, me vjen tjetri na produktin, ne mleka, miru pafsim, miru pafsim, ti me bëm për nga këto me. Po e, o të shesësht të qpuara që të bejnë. Këtu vinë të tërë këta që i kam piketuar unë që duat të lindin, këtu vinë. Kus vjen këtu në amat? Ladi i Savës, Timi i Mondës, edhe ky psikopati i bëllyres, këtu vjenë. Po minë me, po minë me zajtë kam dhe me, bo telefon, ui, Mimi, po qarë do të këtë këtë? Mimi është, nëna, me lejtë ashtë një sekundë. Qarë thotë? Po jam e të që, jamo, Mimi, jamo, miro ja këtu në puna, të ka tale shpuar! Për qarë të ato? Po përshome... Ska mundësi, thoi. Po jo, premimi, ska mundësi, ti e ti që unë qarë kulloj vetë malë të freskët. Qarë të ato? Tu në dyqanit ti. E po e pre, të drejtë të keqë e shqetsuar, Mimi, po të gjotë të ashi, ajde këtu në dyqanit, do të t'jap një apë këta pia jo, edhe të ashi, qarë të bejmë, të shnazuri, edhe ty edhe mua. Ajde, Mimi, a miru papë, me nena, po qarë më bere. Qarë i ke këto, kush Mimi ishte, Mimi që rinë së më teja? E me, a ju ishte. Si jo i thua Mimi ti të pia jo nga ato? Se me? Jo, të linde dhe Mimi, që i kemi kushëri të shtoj më fisin. Bo, bo më shmendi, bre, po qarë. Po qartë i thejmë, rrëta, si se më shmende, nëna! Po s'ke qartë tua, se jam me të drejtë! Po si me të drejtë, ta shdi unë... O, po, po, nëna! O, po, po, qartë më kujtua! Heo! Nëna! Heo! Po, unë i kam përdorur edhe vetë këto me! Ejq, me thotë! O, po, unë se dinja! Am shori nënës!
Ertu gruli nenës. Kali Skënderbeu t'i nenës. Po dhe më dhome. Po që? Po nëna, ta kam thënë me unë nuk u dua fëmijë se dua të bëj karjerë njërë. O, karjerë masti. Se duke shitur farmaqe bëhet karjera. Po të po, se meriton nëna një djallë këtë votë s'këll me thonjë ka. Po mirë me nëna. Po, nuk i bëhet nëna një trupë këmë ka qurel ka të më vitë më vërtitet në proboro. Po mirë me nëna. Po të kemi o këtë shajme, se po ju shajme akoma juve psikopetrit e më dhejnë. Te edukojmë, ti thejmë, ajde këtu qupe nënës ke bërë gabim, bam! Nëna, po qanë... Si që të kam rritur tynë? Po qanë më zdoa me të ma oqe truri... O, bo, po më mere dhe zëjmë, rata shi që ti dhe... Kusha shë? Po që... Qarë të thoto? E me pëllumbejshë, e me zesh buna... O, si pëllumbejshë i thoto... E me kuje? Dëgjon me Aurora! Dëgjon me Aurora! Aurora t'ju rojë! Me i të gjatë, edhe dë gjoktu, merë më mua me kamber të të shikoj një reke qupa po djallë. Zemë! Do t'ja urit të nena. Po jo me jo nena, po flet në telefonën dhe... Unë do t'i shpje në kopëshe, unë do t'i mare, e usme qare kam qatë të rritë. Po pushome t'ashti nena! Zemër dë gjoktu, vinë në shpi unë të asho ka ndodhë një punë, më prit aty. Nena, dë gjoktu, bashkë nuk u kemi mbaruar punë akoma. Se? Do vete të takoj Aurorën e do vi këtu që të lafosemi të dy. Mire, i këtë takoje e dë gjoktu tash. Se unë nga këto bej një shintore, po mua nesër me del pensioni. Thomë nenës qartë të blej një gje për ty në një për Aurorën, një për të voglin. Po qartë me thuame! Edhe këto do t'i marrë me vete se misheti në pasaj, prit këtu të erda. Po dalom bajgojen. Ua, që me ben me ti, kjo eshte në urses fare kjo me dale me ta manj. E me bëllyre! Minja me minja jam! Po largohu me ca nga televizorit se me shurdove të ben gëzh-gëzh. He, dëgjon me. Thomë më tashi mua si e do, i do bi një kritë qupka apo djimka? Ej, po e kemi me motër ka që këgjenë në dorë. E thomë, e dëgjon me, do vi unë në pasaj, e ti do besh në gjë për ata tendet, unë të bej në gjë për ata timët. Po lejre me që jam motëra ime.